Malizi dhe Shqipëria do të shpenzojnë rreth 20 milionë euro për të lidhur brigjet e dy qendrave bregdetare Ulqinit dhe Velipojës me një urr mbi lumin Buna. Plani është që në shtratin e Bunës jo larg derdhës së saj në Detin Adriatik, të vendosen shtylla mbajtëse prej betoni për urrën 310 metra të gjatë. Por ndërtimi i paralajmëruar po për përballet me shumë të panjohura nga ana malaseze. Ndërtoja ancilsi e terrenit ku do të ndërtohet mungesa e planet hapsinor dhe antikimin e llojeve të peshqeve të rrezikuar. Nga ana shqiptare lumi është përfshirë në listën Ramsar kulturave me rëndësi ndërkombëtare. Plani për përfshirjen e bunës në këtë listë edhe nga ana ambalazeze nuk është të realizuar ende. Sipas aktivistes për mbrojtjen e mjedisit nga Ulçini dhe në Pelika, plani i dy shteteve tregon një rend të kundërt hapash për ndërtimin e kësaj ure. Marrveshja për ndërtimin e urës është nënshkruar më 27 shkurt në Podgoricë nga kryeministri i Malit Zidri, Bazoviç, Ma. si ura, të Zi i Shqipërisë Edi Sipas parashikimeve, ura do të shkurtojë distancën midis Ulçinit dhe Velipojës nga 70 kilometra sa është aktualisht në vetëm disa kilometra. Të dyja shtetet pashtu do të ndajnë kosët e ndërtimit për rrëth 20 milion eurosh, që do të thot 11 milion euro më shumë se sa është para fillimisht. pëllimisht. Si pas para shikimeve ura do të përfundoj në gusht të vitit arshëm, për mes marveshjes të duja shtetet kanë marë për të përshpejtojnë dhe letësojnë procedurat për ndërtimin e lejeve të përshtashme dhe për e detyrimeve midisore. Ga gjithësia për mbrojtin e midiset në malë të për Radio Evropa e Lirës dhe për ndërtimin e urës, është e nevojshme që të përgatitit një raport i vlerësimit të ndikimit në midis, por dërmë tani është një të një nuk ësht tjelë. e ndërtimit të urave në autostrada të regon se Mali nuk ka mekanizmat të zhvilluar për monitorimin dhe ndjekin e ndërtimit të projekteve të tjela, edhe pse ekologët malazes kanë thënë se lumitar është shkatruar gjatë ndërtimit të një autostrada në bi 6 km të gjatë. Kompania kineze China Road and Bridge Corporation, që ka qenë kontraktore e ka rehabilituar vetëm gjusëm kilometre. Nga na tjetër, lumi bunë është një koridor për migrim në lojve të rallave të rizikurat të peshqeve nga në leqenin në shkodrës. Dystyra është edhe ngjalla evropiane e cila ka statusin e një specie shumë të rrezikuar. Ura do të vendoset me bifurkacionin e lumit Buna në dy degë që formojnë ishullin e Adës në Mal të Zi, ku tashmë ka probleme me erozionin e plazhit. Ky erozion mund të ketë një lloj ndikimi në stabilitetin e urës së ardhshme për shkak të distancës së relative, thotë eksperti kësaj fushë e profesorin në pension, Sava Petković. Plazhet trenore të, të Ulqinit dhe Velipojës janë së bashku më shumë se 30 kilometra të gjata. Duke folur për to, kryeministri i Malit ka thënë se ndërtimi i urës mund të jetë një arsye për një manifestime të mëdha nga ana e ulqinit. Lika thotë se ulqinakët nuk e kuptojnë mjaftueshëm se si do të ndikojë ndërtimi i urës në natyrë, sepse janë të hetur për investime infrastrukturore, që si siç thotë ajo, kanë munguar në këtë qytet në 30 vjetët e fundit.